lutem. Vetëm një sekondë. Ne këtu jemi përfaqësues pavarësisht se përfaqësojmë parti të ndryshme politike, ne jemi përfaqësues të popullit dhe ky është institucion i cili duhet respektohet si i tillë. Ministri i Brendshëm që paguhet nga taksat e qytetarëve shqiptar, minimale nuk duhet vi dhe as të provokoj me një mask me logo të Partisë Socialiste. Kështu që të zhvillohet mbledhja në mënyrë të normalshme, ose ta ndroj, ose ta heqi dhe vazhdojmë. Ndryshe, provokimet të tilla janë të papranueshme. Është bërë rrugë që bën kryeministri kudo, të bëhet edhe mbledhje të komisionit, ndërkohë që ne jemi këtu dhe vjen si përfaqësues i shtetit, jo i partisë, nuk mendoj se shkon. E kam parë shumë mirë, po tani po ta ndrosh. Faleminderit publikës. Zoti Dervishe. Faleminderit zoti kryetar, nderuar antar të komisionit sigurisë. Spari më lejoni të uroj punë mbar të këtij komisioni në këtë legjislaturë. Së dyti pasi u njohëm edhe ne si institucion publik ishtë në vendimin e Biroas së Kuvendit, u mund t'ju them që përfaqësuesit e presidentit janë të vaksinuar me certifikatën për katëse të vaksinimit dhe po të dojë sekretaria teknike mund të administroj për qënë korekt me vendimin e Biroas. Lidhëm me arsyet e këthimit ligjit 79/2021 për të huaj. Në seancën plenare të datës 24 qershor, pranë, legislaturën e 9 të kaluar, Kuvendi ka miratuar ligjin objekt shqyrtimi për të huaj. Kjo nisëm rezulton të jetë depozituar në Kuvend në datën 11/2021 nga Këshilli i Ministrave. Para së gjithash, ashtu siç presidenti ka cituar në dekretin dhe arsyetimin e tij, presidenti e vlerëson pozitive çdo nisëm legislative që synoi të transpozojë direktivat e Bashkimit Evropian në një furt të caktuar, por nga ana tjetër çmon që ndryshimet të rëndësishme të legjislacionit që trajton çështje kaq delikate dhe me impakt kaq gjerë për shoqërinë dhe kombin shqiptar ndërsi duhet realizohen vetëm përmes një analize të thelluar dhe objektive të gjithë problematikave që kërkojnë adresim dhe zgjidhje të njëkohshme përmes ligjit.